e shkathët sot. E shkathët. E ke kapur ritmin. E kapa me një. Je akoma ndoshta me këtë ekzaltimin e kombëtares dhe si e till ndoshta vjen shumë shpejt edhe këtu tek këndi ynë ku neve ndajmë pjesën më të madhe të gjithë rubrikave që kemi përgatitur për misionin dhe misione që neve zhvillojmë zakonisht. Është e çuditshme në fakt Mario, unë nuk e se kam një lidhje shumë të fortë me futbollin. Ama tani shpesh që po flisim edhe për kombëtaren, domosdo ti patjetër do emocionohesh kur flet për absolutisht. Të gjithë jemi tifoz. Tumatan, se kështu mund t'i themi. Të gjithë jemi tifoz, gjithë ne zipopresim, e dim që luajmë ndaj një rivali shumë të fortë siç është Spanja, por ne vesh shpresojmë. Shpresojmë që të arrijmë një rezultat pozitiv dhe të vijojmë më tej, të shkruajmë historinë, sepse është hera parë nëse ne kalojmë më tej në tur që Shqipëria ndërmerr një hap të tillë në pjesëmarrjen e saj të dytë zyrtare në finalet e Euro të një europiani. Të vit përkon me Euro 2024. Dhe nisim me datën e parë, me 24 qershor të vitin 1938, pjesë një meteori goditi një fshat pranë Çikoras në Pensilvani. Shpërthimi ishte aq i fortë sa u mendua fillimisht se ishte një shpërthim eksplozivi. Më pas gjithashtu dhe një ekip shkencarë shkuan për të mbledhur të dhënat për meteorin. Pesha e saj u llogaritë ishte rreth 500 tonë. Pra gjithashtu kemi edhe një datë tjetër, e cila përkon me 24 qershorin e 1948-s, ku gjatë luftës së ftohtë startoi blokada e Berlinit. Ishte një nga krizat e para të mëdha ndërkombëtare të luftës së ftohtë. Bashkimi Sovjetik bllokoi hyrjen e hekurudave, rrugëve dhe kanaleve të aleatëve perëndimor. Sovjetikët ofruan hapjen e blokadës nëse aleatët perëndimor tërhiqnin markën gjermane të sapo futur në Berlinin perëndimor. Blokada e Berlinit shërbeu për të nxjerrë në pa vizionet konkurruese ideologjike dhe ekonomike për Evropën e pasluftës. Ai luajti një rol të madh në parafrimin e Berlinit të perëndimor me Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë si fuqitë kryesore mbrojtëse. Gjithashtu të shkojmë dhe rreth 14 vite më parë, mund të themi, do të themi pas në 2010-ën, ku në Wimbledon John Isner i shërbave mposhti Nicolas Mahut të Francës në ndeshjen më të gjatë në historinë e tenisit profesional. Ndeshja zgjati 11 orë 5 minuta dhe zgjati për 3 ditë. Pas rezultatit në sete ishte 2-2, seti i 5 ka zgjatur më shumë dhe rezultati ka arritur në 70-68, para se Isner të shpalli fitues. Ky është ende një rekord që nuk është thyer akoma deri më sot nga askush. Dhe ndoshta që vështirë të thyhet 3 ditë, 11 orë, 5 minuta, të jesh në lojë aktive ku dihet që tenisi është një lojë shumë aktive dhe shumë e lodhshme, nuk e di nëse mund të thyen ndonjëherë kë rekord. Nuk e di si ja kanë dalë banata. E, po kjo do të thotë sportistë ta kesh me pasion, mendoj. E vërtet, e vërtet. Kjo do të thotë që pasioni të kalon çfarë lloj pritshmërie. Ama, teksa flasim për pasionin, gjithmonë, çdo ditë, teksa ajo na vjen në studio, e kam fjalën për Zlatën Xhakollarin, ka gjithmonë një pasion të ri për të prezantuar motin dhe parashikimin për çdo ditë. Si, gjithmonë si nuk e di se si e bën. Po, ka shumë vite që e bën, por gjithmonë pasionin mbetet i njëjtë. Ndjekim siklin dhe rikthehemi me Zlatën Xhakollarin.